أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Elusim Allahum të na mbrojë prej hileve dhe mashtrimeve të shejtanit të mallkuar. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Falënderimet, hamdet dhe të gjitha adhurimet i takojnë vetëm Allahut, krijuesit të kësaj bote dhe ahiretit. Vetëm Allahun adhurojmë dhe vetëm prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Kërkojmë dhe falenderojmë Allahun që na ka udhëzuar në Islam. Salavate dhe përshëndetjet më të bukura i takojnë pejgamberit të fundit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, po ashtu familjes së tij dhe shokëve të tij dhe të gjithë besimtarve deri në ditën e gjykimit. Vlezër dhe motra të nderuara, pranoni përshëndetjen më të bukur, përshëndetjen e banuesve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, begatia dhe lumturia e Allahut fuqiplot qofshin mbi ju dhe mbi të gjithë muslimanët ku lindjelli dhe ku perëndon. Sonte me ndihmën e Allahut do të flasim për luftën e Bedrit. Pasi që sonte është nata e Bedrit e nesër është dita e Bedrit, si thonë edhe dietarët eminent islam, nëse nuk do të ndodhte betejë e Bedrit, do të ishte në pikë pyetje islami. Ne këtë ditë e kujtojmë, ashtu si që kujtojmë edhe të tjerët herojnë të tyre, edhe fitoret e tyre, edhe luftrat e tyre. Andaj dhe ne si musliman e kujtojmë këtë fitore madhështore, fitore të besimtarve, fitoria e pare besimtarve mes pabesimtarve. Muslimanët faktikisht nuk dolen për luftë dhe nuk morën armatin me vete, por atë armatin aq sa ju nevojitej për të ndalur karavanin. Mirë po, karavani në krye me Ebu Sufjanin, se ishte strateg i fortë, a i shpëtoj, për dërgoj njërës në Mekke që të shpëtoj në karavani. Dhe Ebu Gjehli donte luft pas 15 vitesh. Atëherë, pas 15 vitesh, me që Ebu Bekri donte luftë, dhe niset me 1300 veta dhe me armatin, me kuaj dhe me deve dhe me armatin të rënd. Mirë po 300 veta i dezetojmë në rrugë dhe mbetet me 1000 veta. Kurse nga ana tjetër, muslimanët kanë qënë vetëm 314 veta. Pejgamberi alayhiselam kërkon leje nga Zoti për të luftuar, dhe Zoti i ia jep leje. Pas kësaj, pejgamberi alayhiselam i mbledh muhaxhirët dhe ensarët por të konsultua. Flisni jo njerës, ju thoshte. Atëherë folën muhaxhirët dhe i thanë për krahje pejgamberit alayhi salatu selam për luftë. Pastaj pejgamberi alayhiselam që t'i nxis edhe ensarët, ju thoshte, flisni jo njerës, flis një besimtar. Atëherë Saadi e merr fjalën dhe i thot: "O i dërguar i Zotit, ne nuk të themi ashtu siç i than Beni Israilet Musait alayhiselam, shko ti lufto me Zotin e ne do presim këtu, por ne të dhe japim për krahje dhe të themi do të jemi në krah me ty në luftë, o i dërguar i Allahut." Atëherë pejgamberi alayhiselam pasi e dëgjoi këtë, çfarë bëri? Organizojë, më thëmë, përgatitjen për luft. Atë natë, disa sahab, disa shok të pejgamberit alayhiselam kishin vezvese, as gjumi nuk i vinte dhe nuk mund të flini. Atëherë vjen bështetja Allahut, ku Allahu ju dërgoj gjumë të qetë.
Po ashtu u alëshoi edhe shiun që të freskohen dhe largoi vesën e shejtanit dhe u aforcoi tokën. Sahabët tregojnë shumë gjë interesante, se gjumë më të mirë se natën e Bedrit nuk kemi pas në jetën tonë. Nesër do të kesh luftë dhe ti të flesh rahat, kush mund ta bëj përveç se Allahut të madhërisëm. Pejgamberi alayhis salam i ndërtuan një çadër, një tendë dhe sahabi thotë, do ta lë devën time. Nëse fillojmë të humbim, shko në Medinë ktheu sepse njerëzit kanë nevojë për ty. Pejgamberi alayhis salam duke i rreshtuar shokët, njëri ka dalë para rreshtit dhe pejgamberi alayhis salam nga tenda i thotë, rreshtoju, futu në rresht. Mirpo, ky shok i pejgamberit alayhis salam bën sikur nuk e dëgjon. Dhe pejgamberi alayhis salam i afrohet dhe e shtyn në saf, e shtyn në rresht me shkop. Dhe këtu sahabiu, me që pejgamberi alayhis salam e shtyu, e kërkon halallëk pejgamberit alayhis salam. Atëherë pejgamberi alayhis salam i jep shkopin që t'ia marr hakun, sepse nuk dihet se kush do të mbes gjallë në këtë luftë. Atëherë çfarë bëri sahabiu? Sahabiu i pejgamberit alayhis salam nuk e mori shkopin, e zbroj shkopin dhe e përçafoj pejgamberin alayhis salam. Në atë moment i tha, o i dërguar i Zotit, doja që para kësaj lufte, se nuk e din kush do të mbes gjallë, doja që trupi im të përçafoj trupin tënd. Ky ishte edhe një motiv për sahabët që prezentonin në atë vend dhe filluan të çanin, pra ishte një motiv për sahabët e pejgamberit alayhis salam. Një natë para luftës, pejgamberi alayhis salam ka pas myshde dhe ju ka thënë sahabëve, këtu do të vritet Ebu Xehli, këtu do të vritet Utbe, këtu do të vritet Velidi, dhe vërtet ashtu ndodhi. Në çadër pejgamberi alayhis salam luteshte, o Allah, nëse kjo ushtri sot nuk fiton, kush do të bëj seshde ty nesër o Allah? Andaj dhe ne të lusim Zotin për këtë Ramazan, të lusim për familjet tonë, për familjet tona që të udhëzohen në Islam, duke thënë, o Allah, nëse nuk udhëzohen familjet tanë, kush do të bëj seshde në këtë shtëpi? Po ashtu i vjen myshde pejgamberit alayhis salam në tendë dhe i thotë, se do të zbresë Gjebrailin me melekët ushtar. Atëherë pejgamberi alayhis salam niset për frontin e luftës duke thënë Ebu Bekrit, po e shohë Gjebrailin, gëzohu Ebu Bekër, se vinë melekët ushtar, erdhin dihma Allahut. Pejgamberi alayhis salam merë dhe u ahedh mushrikëve, e ky pluhur i ka prekur të gjithë ushtarët që kanë marrë pjesë në anën e kundër të mosbesimtarëve. Në këtë betejë ka prezentuar dhe shejtani në formën e njeriut Suraka ibn Malik, i ka motivuar mushrikët, i ka motivuar për luftë, por shejtani kur e shef Gjebrailin, frigohet dhe ikë nga fronti luftës dhe futet në det. Shokët e pejgamberit alayhis salam tregojnë se atë shumë na ka ndihmuar Zoti në këtë betejë, ne sa të apresim kokën pabesimtarve, koka u ishte prerë. E kështu fitoria ju takoi muslimanëve dhe humbën mosbesimtarët. Pjesëtarët në luftën e Bedrit janë vlerësuar shumë, kanë shpërblime të shumta, Allahu a ka paguar këtyre. Njëri nga sahabët që ka prezentuar në Bedër, pas një mëkati që e ka bërë vazhdimisht, thuhet se ka pirë alkohol, dhe je ka sjell pejgamberit alayhis salam një herë, atëherë pejgamberi alayhis salam i ka kthyer, dhe të pesën herë i ka thënë, mos ma sillni këtë njeri, sepse këtë e ka falë Allahu se ka marë pjesë në Bedër, sepse ka prezentu në Bedër, Allahu ja ka falë mëkatet. Që do të thotë, edhe ne duhet të mundohemi të kemi një Bedër, e që nëse Allahu të na thotë, për hir të këti Bedri, për hir të filan veprës, punës të mirë, shko në gjennet.
Andaj të mundohemi të prodhojmë një beder për veten tonë, për familjen tonë, e më të gjitha të mbajmë një beder sekret për veten, që me atë beder, me atë pun të mirë t'i dalim për para Allah. Shumë faleminderit që më dëgjuat. Allah qoftë i kënaqur për jush, qoftë i kënaqur për të gjithë besimtarve dhe për të gjithë muslimanëve. E lusim Allahun të na i pranoj ibadetet, adhurimet dhe të na i falë mëkatet. Wa sallallahu ala Muhammed, walhamdulillahi rabbil alamin.